më për juve? Enrique Iglesias S'mu kujtoj baila ke más, vlla. a është la vida loca. Sa ke Eleonora Jakupi ajo në A me nej qështu, a? Po, atë. Dhe se që televizion. Ylberi edhe Teuta. Dhe i parë s'ke dhejtë. Ylberi e Jo, për diçka, dhe Monitor. tani- Është gabim a diçka. Po, dhe- O, gabim, gabim i Rregull, teknikës. Dhe se, dhe se. Në i kabëll pa i. Po, gabim teknik është. Po se një pasqyre me A po shkojmë? Hajde. Fatmiri duhet t'i gjejë 10 fotografi në rast. Ja, s'ka. Okej, Ta na me presim jep numrimin. indikacione për personazhin në Vetëm fjalë. emrin, vetëm emrin. Veç emrin s'guxojmë ja. Gjithçka tjetër është e Mbi lejuar. emrin? Mbi emrin. Jo, aq e prë. E nëse dojna nami ja treguajnë. Gati? Po, gjithçka është gati. Okej, fillon, le të filloj gara. Atëherë shkojmë me personazhin e parë. Këngëtar, latin, shumë i njoftun, me do spote me femna shumë Edhe mira. babën e ka këngëtar. Baila mos, let the rhythm take you over. Ricard Laria? Baila mos, A, ky be Ricky Martini? baila Për pak. mos. Edhe babin e ka këngëtar, edhe Edhe babin. babën e ka këngëtar shumë i njoftun, Serenata. Ma shpejt buf. Tjetrën, Kalo. tjetrën, tjetrën, kalo. Shkojmë me fotografinë tjetër, A, shohim kur Regjisori është ky. joni, baba i kolegut ton që Me luajnë syza. nxyre për gjithçka, regjisor shumë i A njoftun. Isa Qosja, Bravo. profesor Isa Kalojmë te fotografia tjetër. It's my life, it's now or never. Hajde shkojmë krejt. Kalojmë te fotografia tjetër. Kalo. Bokser shumë i njoftun, shqiptar kampion. Boksor, Aziz Taliu? jo, Tjetri, Luan Majri. Krasniqi? Bra- Po, shkojmë te fotografia tjetër. Krenaria shqiptare. që Majlinda Kelmendi. Jo, tjetër. Këngëtare, këngëtare. Rita Ora. Bravo, shkojmë te fotografia tjetër. Një ndër aktorët më të ndaj botnor. Po, Imito, Marlon imito. Brando, Robert De Niro. Robert Tjetri, Al tjetri, Pacino. tjetri. Shkojmë te fotografia tjetër, ka kaluar një Aktori minutë. Jona, shumë e ëmbël, shumë e lezetshme. S'me le me Një fol, familje Luka. moderne. Familje moderne Luka gjyshja, Gashi. gjyshja. Jo, Leze Qena. Bravo të tjetra. Imitoni, imitoni. Një minutë e 10 sekonda. Tjetri që the këngëtari Bajla Mos. Ricky Martini. Bravo të tjetra shkojmë. Një aktore fenomenale. Teuta Krasniqi. Ai aktori tjetër më i madh i dyti që e përmendi që I unë e dyti du me përmende. shpirt. Po, Një minutë e 25 sekonda. Bravo, një minutë e 25 sekonda për aktorët e kryt. Fotografi. Jo, a ka ka mo? mundësi qit një edhe tjera që i gjetë shpejt, mos të plodh më namë. Dhe tonat. Përfundoj loja. Ka përfunduar një minutë e 26 sekonda për juve. Enrique Iglesias S'mu kujtoj Bajla ke Mos, vlla. a është la vida Sa loca. ke Eleonora Jakupi ajo në Enrique Iglesias. Se ka me bola. Ai, kiri aktor. Si se dini, më thani kaloje.